Nuk kemi kërcenim të rritur për sigurin në vend, që takë them shërbim në obliguar ushtarak, e për këtë du të investim edhe të shumë jetëve shtesë financiare. Kështu ka deklaruar Ministra e Mbrojtës Slavja Nka Petrovska në intervjis për Mian, të dhem pas përfundimit të takimit të këshillët veri Atlantik në Bruxelles. Kur flasim për mundësin për këthimin e shërbimit u shtarak, duhet të dim se cilat janë pasojat ose sfidat, me të cilat ndoshta do të valla si shtetë. Filimisht nuk kemi kërcenim të rritur të siguris që ta këthim shërbimin u shtarak, me gjitha të dhe jo vetëm në aspekt të kërcenimit. Kjo do të thot investime dhe të më shumë në mjeteve shtes financiare, dhe qka është edhe më merënci, si, kjo do të thot se të gjitha ta që do të mbushin të, të vjet, nëse shërbimi bëhet i obliguashën, nuk do të mund të jenë aktiv në tregun e punës në atë periud, as të vazhdojnë me kohë procesin arsimor. Si pasaj, në kohë të sotme, kur të rinjë janë të etur ose të mësën diçka më tepër ose të fitojnë, shkurtimi ose anulimi kësaj të drejtet të tyre, më shumë dhe të jetë në dëmë, jo vetëm për ta, por edhe për shtetin. Petrovska sharoj se shërbim u të detyrueshëm nuk ka nga viti 2005-2006. Aje shte mendimin se ky veprim ka qenje ndër vendimet të më të mira që janë marrë në zhvillimin armatës RMV-ës dhe, si shta ajo, falat i vendimi ka armatë profesioniste, ndërsa profesionalizmi i saj e mbanë e armatës.